transformational to indeed, given our long-term threat of Russia, but also the massive build-up of the military in China and the fact that North Korea, China, Iran por kemi edhe një rritje të fuqisë ushtarake nga Kina dhe që është alate me Korenë e Veriut. Ndaj sot duhet të dalim me një plan të përbashkët sa i takon shpenzimeve, sa i takon përballjes me Rusinë. Ne dim që jemi në dizavantazh. Ne kemi kompani shumë të mira në fushën e mbrojtjes, po duhet i bëjmë ato më aktive. Edhe Ukraina do të trajtohet në takimin e sotëm. Duhet të sigurohemi që Ukraina të mund të mbështetet tek asistenca e vendeve të NATO-s. Por edhe duhet të sigurohemi që Ukraina të arrijë të gjejë atë zgjidhje afatgjatë të konfliktit me Rusinë. There's a lot of questions about Spain. There's a lot of questions about nations that do not feel they have the money in their budget to get to 2%, let alone 3.5%, let alone 5% in total as well. Do you fear that Spain could scupper this meeting and actually, sir, despite all your huge diplomatic efforts, incur the ire, the wrath of the United States? No, I don't. I'm not worried about that. Nuk jemi shqetësuar për qëndrimin e Spanjës. And this is not easy because është diçka e vështirë, çështja e shpenzimeve në kuotën 5%. Por shumë vende janë angazhuar që ta çojnë në 5% shpenzimin ushtarak brenda këtij viti, ndryshe nga disa të tjera që kanë planifikuar për në vitin 2030. Por vendet duhet të gjejnë edhe të ardhurat dhe kjo nuk është e lehtë. Por kam bindjen absolute me kolegët e mi në Tryezë se duke parë situatën ndërkombëtare nuk ka alternativë tjetër. Për mua është e qartë se Shtetet e Bashkuara janë tërësisht të angazhuara pranë NATO-s dhe nenin numër 5. Kanadezët dhe evropianët do të avancojnë shpenzimet ushtarake që do të na bëjnë në gjendje të vetmbrohemi nga Rusia apo kërcënime të tjera. Gjëja pozitive e nenit 5 është se ne jemi në gjendje të mbrojmë njëri tjetrin. Por nuk mund të kalojnë në detaje. Excellent mood, and the king and queen were hosting a fantastic dinner in this. I was so proud to sit in that. Jam shumë krenar që sot ndodhem këtu. Sepse ka të bëj, ky event ka të bëj me historinë e Holandës. I was also able to say a few words, so I think it was a great dinner. Betalen, 5%, meneer Rutte. Nederland is op 2 of 3 na het rijkste land van de wereld. Als wij het al niet kunnen betalen, wat kunnen we dan van de anderen? Wij zijn schatrijk. Dankzij verstandig beleid over de laatste jaren. Gaat het pijn doen, meneer Rutte? Staat de NAVO er onder Trump beter voor dan onder Biden? Ik denk dat de NAVO na vandaag er sterker voor staat dan ooit sinds de val van de Berlijnse muur. Oh. Nee. Ja, is dat waar? Se Rutte poi përgjigjet edhe medjave. Would you really think that the 7 or 8 countries not at 2%,
at the beginning of this year would have reached the 2% if Trump would not Në be fillim të elected president of the vitit, United States? Do they really think kuota e that, of course, there is shpenzimeve a threat from the 2%. Russians, China, etc., Dhe natyrisht që kemi kërcënimet nga Rusia, Kina dhe faktorët të tjerë. Por unë jam optimist se ne do të arrijmë objektivin tonë. Nëse totally fine that he published it, please, but totally fine that he published it. I think is a statement fakti of fact. që Trump e publikoi mesazhin tim nuk përbën një problem. Absolutely not. Absolutisht jo. Text message is a statement of fact. Ai mesazh është një mesazh faktik dhe jam shumë i lehtësuar që është successful than they looked before. Do you reconsider your congratulations? No, not at all. And the 14 huge bombs dropped on the nuclear facility of Iran, I think this was crucial. Bombat që u hodhën në impjantet bërthamore iraniane ishin diçka e nevojshme për të neutralizuar kapacitetet bërthamore të Iranit. Prandaj dhe roli i Shteteve të Bashkuara mbetet kaq i rëndësishëm. Yes. How can the Allies stop worrying when Trump keeps relativizing Article 5 again and again? I would think, look what the United States is doing. Unë do t'ju sugjeroja të shikoni se çfarë po bën Donald Trump. Ata po shpenzojnë, Shtetet e Bashkuara po shpenzojnë $3 trilion për mbrojtjen. Ata janë një aleat shumë i rëndësishëm, dhe aleati më i rëndësishëm në NATO, pasi përbën 50% të ekonomisë së NATO-s. Por, tani ajo që po bëjmë është të ndajmë në mënyrë të barabartë barën e përgjegjësive dhe të barazojmë shpenzimet. Leaders and presidents, I'm not a leader or a president, I'm only a secretary general, but still former colleagues of mine will enter this building and want to speak to you, but I thought the children were here. They are there, yes, please, you ask the last question. Am I excited? I'm excited. Jam shumë i entuziast për këtë event, por mund t'i kontrolloj ndjenjat e mia. Mirë, ishte Mark Rutte, dëgjuam këtë komunikim me gazetarët, në fakt duket se ka pasur një pyetje dhe sa i përket mesazheve të nxjerra nga presidenti Trump, për të cilat ai tha që janë fakte dhe nuk ka asnjë problem.